kjo ishte tezat më të italiane. Po. E para, ditemi pak. Duhet ta ndërtojmë një kontekst. Po. Pse është bërë emisioni? Emisioni nuk është bërë për Shqipërinë dhe as për Edi Ramën, është bërë për Melonin, e cila realisht e ka një hapësirë bukur të mirë në zgjedhjet e cila mban me në 8 qershor. Në 8 qershor. Kjo është arsyeja. Dhe tash kjo është dëm kolateral që e kap edhe Shqipërinë, e cila ka ndjeshmëri të jashtëzakonshme për shkak të një kaluare. Një ndërhyrje. Po reagimi, jo, e s'ta mbaroj se pse. Një fjalë kam. Po. Jo Shqipërinë Edi Ramën, se ky barazimi nuk e duroj dot të delirin që Shqipëria është Edi Ramën. Është drejt. Shqipëria shumë e mirë, tha drejtori Raj 3, dua shumë tha. Edhe ajo delir. Do të thonë se le këtu fraza mando Shqipëria është e mirë, po jo, po sulmon Shqipërinë apo apo Edi Ramën. Po ndërhyrja e Ramës që tenton të hyjë lajë në pozicionin e pozicionit. E para një herë ta ndaj një gjë, nuk pajton. Po. Nuk thirret drejtori i Rajit telefon. Rajit në telefon. Domethënë unë te kjo pikë e ndaj. Po, me eksperiencën si gazetar. Me eksperiencën nuk ndihem mirë kur më thirr kryeminist. Spaku për një shkrim apo për një rrëfim. E dyta. Se të thret vërtet? Urdhëro? Të thret apo po kam provu gjithë me më thirr, po un po. Edhe e kam çurdhër telefonin shumicën e herave. E dyta, një kryeministër nuk guxon me dal nga kostumi i tij, por duhet ta përdor ambasadën dhe ambasadorin për t'i çuar televizionit gjërat ose t'i shkruaj për gjërat që ati si pëlqen, për të pavërtetat, për gjërat të cilat duhet. Dhe me qenë se shteti, ambasadori është përfaqësues atje dhe çon letrën zyrtare, qoftë me kërku falje, qoftë argumentet për të pavërtetat të cilat janë mbrenda misionit. Vetëm atëherë kur s'reagohet, atëherë reagon shteti. Dhe këto rrugë gjitha janë shkurtuar. Për arsye se mendohet që ky sepse Rama pati sukses në rastin me gazetarin grek e dominoi bisedën me të. Tu do një sharrim më shumë sociopolitik sepse realisht unë mendoj pse Rama ka reaguar kështu. E para ai personalisht për shkak të rrethanave që janë krijuar Spaku, Burgosjeve të cilat janë të administratët dhe tjerëve, u shkryuar një situatë mbrenshme, ku presioni është kogja i madhë nga opozita. Dhe normalisht edhe presioni social është bukur i madhë. Dhe, kur kësa i shtohet një presion nga jashtë, me një dokumentar të tili, cili nuk i dedikohet Shqipëris, po i dedikohet Meloni, realisht, kjo është shortcut që Rama po ka përtuar dhe po don hapsiren e vetë sharimit me një televizion. Ka të drejtë në këtë pikë? Mendoj se ai u zhveshka nga posti i kryeministrit dhe ai po bën betejën e vet. Kjo është betejë e Edi Ramës. Unë mendoj që në këtë moment nuk po bën betejën se ai po mendon që duke qenë i tillë ai po bën betejën për Shqipërinë. Si kryeminist ka drejt. Ai ka mbështypjen ndëryrjen e tij. Si kryeminist ka drejt, por unë mendoj që u zhvesh nga post nga kostumi i kryeministrit dhe ai po bën betejë mbi faktet e tij. Dhe cila është betejë e Edi Ramës? E para, unë e kam pa dokumentarin dy herë. Dhe e kam të zbardhur. Se italishtja dhe ky dokumentar i zbardhur në dorën zemër ka fjali të cilat janë paqëndrueshme. Ka fakte, për arsye se këto fakte i kemi diskutuar këto, mjaftueshme, por ka fakte të cilat nuk flet me emrat përveçëm, për shembull kur flasim për Agaçin. Nuk flet ky njeri, por thot disa kriminel të tjera dhe janë të përgjithsuara gjërat për Agaçin. I kanë dhënë më mbrapa ato sepse e sqaronte që emrat e tyre nuk mund t'i bësh publik, se ato janë persona. Jo, me para, jo nuk mundesh mando të sillesh ashtu. Kjo nuk është e pavërtetë. Po, ta shohim çapo del te kjo pjesa e dytë se ata paralajmërojnë. E dyta, vet Agaçi, ka ai vet gënjeu që nga Agaçi s'ka marrë përgjigje. Po nuk e dim të se ai mund të ketë çu 10 pyetje se ka marr 3. Të nalem, se e kam një përvojë të freskët me rastin e New York Times-it, ku kam qenë vetë angazhuar me gazetarin ose mikun tim Jonathanin, i cili e ka ndërprer shkrimin e dytë për Sazanin, për arsye se shkrimi i parë ka qenë me argumentet pamjaftueshme
për atë që po ndodh. Dhe sot nuk e kemi shkrimin e dytë. Po ata thanë që do kishin shkrimin e dytë. Ne shkrimin e dytë dhe përgjigjet e mia, të cilat janë dërguar në New York Times, të cilët më kanë pyetur për çështje, më kanë lajmëruar që mo ai shkrim për arsye se nuk do publikohet, për arsye se kemi një farë mirë kuptimi për gjys gabimet të cilat kanë ndodhur në New York Times. Te ky debat. Po. Tash na nuk mund ta mshefim një të vërtet madhe. Pjesën korruptive. Nuk mund ta mshefim. Por mënyrën se si e kanë përdorur brenda historisë së tyre. Korrupsioni në Shqipëri është dashakeç. Domethënë është sulmues ndaj Shqipërisë, ndaj qeverisë, ndaj kryeministit. Dhe përmes tyre ndaj Mellonës. Po është ka mundur dokumentari apo është përdorues? Është abuzues se ka mundur dokumentari të jetë më profesionist si mos ti ketë këto probleme. Të jetë me fjali të përgjithësuara. Por unë po them shoku jam nuk është dash që unë nuk jam i pajtimit që thirret drejtori Rajt. Nuk jam i pajtimit. Po që të marri pjesë në mision, që të marri pjesë, pra përmes ambasadorit. Kryeministri ose përmes zyres, i thot fugës, të lutëm, kontaktoje këto, nuk bëhet kjo. Kjo pytje që bën ti, do qëndron të sikur Raj mos të kishtë kërkuar e Tiranës. Ne kemi pa gjithë me video dhe figura, i prezentohet, të të emrin, jam gazetari i emisionit report, e pyet për kampet, si e përgjigje, e pyet për Francesco Beketin, kje kuesto, në do konosko. E dyta... E mbanë më të arogantën që i përgjigje, tani i kur i djek, prapanica, thot duhet dalun. E dyta, jam i sigurt, për asy se tashmë e kanë vërtetuar, Rama nuk ka folë me drejtorin, për asy se a i ka pras problemet në branshme të përshkarkimin e ti, dhe nuk i ka dhonë qasje. Nuk i ka dhonë qasje. Nuk i ka dhonë qasje. Baton e ka pranuar që ka pranuar. Rama. Kush e pranuar edhe gazetari italian. Rama tha vetë, o Baton. Ditën vetëm ka qenë një të sjellshme tha. Bisedë të sjellshme si kanë kërkuar asgjë më arrogant. Po ditën kur është botuar reportazhi. Ka qenë SMS. Ditën kur është botuar reportazhi, ta sqarojmë. Ai ka fol vetëm me sekretarin. Jo, ka qenë SMS drejtori. Ndaj se kam me fakte. E thotë që numrin e mora këtë samiq italian. Po. Sekretaria për shkak se drejtori i televizionit ka pas probleme gati ka qenë parashkorkimit. Në mbledhjet bordit nuk ka fol me Edi Ramën. Tek të nesërën kanë vu kontakt për këtë punë. Sa i përket Beketit. E para punës Beketi shihet që është mishë e egër brenda emisionit. Vetëm për të sulmuar. Beketi realisht është njeriu ma i urryer edhe nga romianët, do më thonë nga njerës të Romës, për faktin se familia ti ka bërë asi gafa serioze në menaxhimin e mbetjeve. Nuk është Beketi rëndësi familjen aty. Jo, edhe ai kush mbranda, se ai ka ai 2004 se Gimo ai 2004 ka është i pari që ka hapë çështjen e mbetjeve. Edhe bëri leshë, mori mjeshtra pastaj edhe mbaron punën. Se Beketi këtë në fund ta përfundoi. Beketi është arsyeja kryesore pse dokumentari ka qenë tendencioz. Dhe tash mund të avajsojmë Ramën që kryeministri është përgjigj. Por unë e Ramën i cili hynë në këtë betej me Rajnë, pa kostumin e kryeministrit, mund t'ja fali që bën betej intelektuale dhe betej për faktet, por është vështirë që ta gjveshesh prej postit. Dhe unë mendoj që është dashtë më mirë ta njek rrugën. Ndjek ti rrugën ligjore. Zi, vetëm i kalim nuk flasma, me që jemi të kjo temë. Po. Se ne meremi gjithmonë, e kam bërë të debatën Batonin dhe tjera. Që? Pra, argumentat, pse Raj, pse lefterotipia, pse opozita italiane, pse kryeministri grek e bëjnë të gjë. Pra, Greqia e përdor Belerin për interesa politike. Italia përdor Raj 3, opozita për goditur Ramën. To janë çështjet e tyre, ta lëm pak më njangtë. Or, ato që thot reportazhi, ato që thot investigimit, gjithë ramë dakor që qenë nga në vërteta. Dhe përsa një pjesë e tyre, po. Një pjesë e tyre. Përsa ko janë vërteta, a i letë kërcej sa doj për pjetë, ndaqë të marri i drejtorin, ndaqë të marri në drejtorin, ndaqë të i thot medjave shqiptare, kanale urirave, zeza. Jo, rama përdo që ka argumentat e veda. Po s'ka thot në që është vërtet. To vetëm të janë shpifje që vinë nga Tirana. Po shpifje do më thënë së shëmë të fjallë. Mando, vetëm një argument, mando. Tevzi, po ty të ka thënë në Rion Velia këtu që do të apadis Belin të këllicin për shpifje, për pesdën. Ty të kam padit e di palogën për shpifje për Sajmir Tahirin. Mua më ka kërcanu sa herë për shpifje për senatorit dhe ka dalë gjitha, pëse gjysh argument më. A i tha që dhe Gazbardi shpif, po doli Spaku tha nuk ka shpifje.